Celulat me lënë djegëse përbëjnë nga dy elektroda platini të zhytura në një tërësirë të nxehtë të hidroksidit të kaliumit. Në një tërësirë ujore, hidroksidi kaliumit disocot ose zbërthet në ione të kaliumit dhe në ione hidrokside. Gazi hidrogenit hyn në elektrodën negative të platinit dhe reagon me ionet hidrokside duke formuar molekulën e ujit. Ky reaksion përfshin oksidimin ose lirimin e elektroneve. Elektronet rrjedhin përmes qarkut të jashtëm deri tek elektroda pozitive nga platini, në të cilën hyn oksigjeni i gazit. Molekulat e oksigjenit pranojnë elektronet dhe kështu ato reduktohen. Pasi që elektronet e nevojshme për të reduktuar oksigjenin rrjedhin nga hidrogeni, mund të shkruajmë dy gjysma reaksionit të oksidimit dhe reduktimit. Të ngjashmet në të dy reaksionit mund të hiqen, kështu që ne fitojmë një ekuacion si kombinim i oksigjenit dhe hidrogenit për të formuar ujin. Vini re, çelulat me lëndë djegëse gjenerojnë energji elektrike direkt nga reaksioni kimik, kurse reaktantët furnizojnë vazhdimisht si në motorët me lëndë djegëse. Kusht i nevojshëm për përdorimin e çelulave me lëndë djegëse është një burim i hidrogenit, por ky problem ende nuk është zgjidhur në mënyrë të kënaqshme. Këto çelula përdoren në anijet kozmike. Produkti i vetëm i këtyre reaksioneve, uji, mund të përdoret si ujë për pije. Një përparësi tjetër është mungesa totale e ndotjes së ambientit.